filluar që të kultivohet edhe në vendin tonë. Dhe në traditat, në kuzhinat shqiptare ka filluar që të bëhet e njohur. Pra është përdorur historikisht dhe ka një datë tepër të largët përse i përket përdorimit të ose të aspektit mjekësor. Pra përdorimit të aspektit mjekësor e përdorur nga grekët e lashtë, nga romakët për të trajtuar problematikat me kockat, me muskujt, si dhe problematikat me mëlçin. Argjinaren ne e njohim sot pothuajse të gjithë, pra është bërë e njohur. Do të flasim për përfitimet e saj, si përdoret për të eliminuar dhjamin në mëlçi, si përdoret për pastruar mëlçinë e dhjamosur dhe si përdoret për të eliminuar, për të reduktuar helmet nga organizmi, të cilat mblidhen dhe akumulohen ose grumbullohen në enët e gjakut, në arterjet e trupit dhe në pjesën e sistemit të venave ose të arteriolave të ndryshme. Do me thënë përfitimet shëndetësore të argjinares. Sikur se u a thash edhe pak më parë. Gatuhet shumë edhe në traditat ose në kuzhinën tonë sot argjinarja, pra është filluar që të bëhet. Madje ka dhe çajra bimor të argjinares, të cilat janë në treg për të pastruar mëlçin. Boçet e argjinares, pra këtu përdoret për të pastruar mëlçin dhe kryesisht nuk mund të hidhet sepse kam parë njerëz që e hedhin pjesën e gjeteve. Flavonoidët, diktaminat, trigonelinat, hidrastinat, pendulinat, eupatorinat, lutanorinat, hiperozit ksantonët, kumarokuinikut, floretin ksiloglukozidët, pentozil, heksozil, luteolinat, pra flavonoidët, polifenolët, antocianinat ose lëndët bioaktive më të shëndetshme qëndrojnë tek gjethet e argjinarit ose tek gjethet e karçofit. Këto merren dhe bëhen çaj. Kryesisht bëhen çaj dhe përdoren 1 deri në 2 filxhan në ditë për të pastruar mëlçin dhe për të reduktuar dhjamosjen e mëlçisë. Pra kujdes, nuk hidhen gjethet e argjinarit. Gjethet e argjinarit merren dhe bëhen si çaj. Përpara se të bëhen, mund t'i vendosni pak në sodë me bukë dhe në ujë me krip për t'i hequr herbicidet ose në pesticid. Por gjethet nuk hidhen. Gjethet kryesisht janë të vlefshme sepse janë të pasura dhe milën tjetër e cila quhet luteolin 3 glukozid, luteolin 3 rutinozid, ose kaenferol glikozid dhe kaenferol galaktozid. Argjinarja, kryesisht gjethet e saj kanë disa komponent bioaktiv të cilat quhen luteolinat, kaenferolët, eugenolët, mirtenolët, bornilacetatet, dhe këto janë lëndë antimikrobiale dhe antiparazitare. Domethënë për të reduktuar dhjamosjen, dhjamin në mëlçi, për të reduktuar toksinat, helmet që mbledh mëlçia, çaj argjinares, uthulla argjinares, sepse është edhe ekstrakti, domethënë ekstrakti i argjinarit. Por duhet kemi kujdes se kush e përdor argjinaren. Si fillim, nëse një person, pra do u them pak tani, kush njerëz nuk mund ta përdori argjinaren. Çajin e argjinarit edhe uthullën e argjinarit, sepse bëhet edhe si çaj, por nxirret edhe pjesa e uthullës së saj. Nuk mund ta përdorin çajin e argjinares persona të cilët kanë gurë në tëmbë, sepse duke qenë se ka shumë flavonoid, lëndë bioaktive, luteolina, fisetina, kaenferol glikozidet, kaenferol galaktozidet, kuarcetinat, apigetrinat, imperatorinat, luteolinat nivelet të larta, bën të mundur kontraktimet të shpeshta të sfinkterit të odit. Sfinkteri i odit ndodhet në pjesën e zorës holl, ku derdhet duktusi biliar dhe duktusi pankreatik. Pra kujdes, njerëzit që kanë grumbullim, formim të gurëve në tëmbë, kujdes, duhet bëjnë shumë kujdes me përdorimin e çajit dhe të uthullës së argjinarit. Kryesisht njerëzit që kanë, po ua shpjegoj përsëri specifikisht këtu. Njerëzit që kanë gur ose formim të gurve, formim të papastërtive në tëmbë, edhe që nëse këto gurët shkojnë deri në pjesën, këtu kemi pjesën e fundusit, këtu është pjesa e korpusit, shkojnë deri në pjesën e duktusit kistik ose te kanalet biliare, nuk mund ta përdorin sepse papastërtit ose kolelolitiazat ose kalkulozat, të cilat quhen kalkulozat në kolecist, gurët në tëmbë, papastërtit në tëmbë mund të zbresin në duktusin komun. Duktusi komun është kanali përbashkët dhe mund të derdhe në pjesën e papilës duodenale. Papila duodenale është një vend bashkimi i derdhës, një kanal derdhës i lëndëve
nga duktusi pankreatik, nga acinuset pankreatike dhe nga pjesa e duktusit ose kanalit të tëmthit. Por njerëzit që kanë formim të gurve, formim papastërtive, të cilët arrin në pjesën e fundusit, fundusi është pjesa e qafës të tëmthit, dhe në strukturën e duktusit kistik. Dhe nëse ato janë shumë afër me duktusin kistik dhe me duktusin e djathtë të tëmthit ose me duktusin e përbashkët, pra në këtë kanal këtu, duhet që të bëjmë shumë kujdes, sepse mund të rrezikohen që të qëndrojnë këtu dhe më pas ne mund të heqim tëmthin. Pra kujdes nëse keni gur në tëmth. Persona të cilët kanë probleme me veshkat, kanë probleme me filtrin e tyre, me sekretimin e tyre, sepse argjinarja është efektive dhe në uljen e tensionit të lartë, sepse përmban në nivele të larta potasium ose kalium. Do të bëjmë kujdes, edhe njerëzit që kanë probleme me veshkat nuk mund ta përdorin në një afat kohor të gjatë ose nuk mund ta përdorin sipas mendjes së tyre. Kujdes, në 100 gram argjinare, pra këtu kemi pjesën e 100 gram argjinare, mund ta themi një argjinare, një etil, ka rreth 100 gram ujë, është shumë e pasur argjinarja me ujë. Shumë e pasur, por përse u them që të bëhet kujdes tek njerëzit që kanë probleme me filtrin e veshkës, sepse në një karçof ose në një kokër argjinare ne kemi afërsisht 343 mg potasium ose kalium. Pra këto janë fakte nutricionale të pakundërshtueshme, të cilat janë edhe të vërtetuara me aspekte dhe me dokumentacion shkencor. Në 100 gram argjinare, domethënë në një kokër argjinare, ne mund të kemi rreth 343 mg potasium, që kaliumi, nëse ne kemi problematika, pra nivelet e larta të kaliumit, nëse ne kemi problematika me filtrin e veshkës, mund shkaktoj problematika të ndryshme, hidronefroz, ose çrregullime në filtracionin glomerulo intersticial-renal, ose te pjesa e mezengjumit. Pra kujdes, te njerëzit që kanë gur në tëmth dhe tek njerëzit që kanë problematika kronike me filtrin e veshkës, sepse fal kaliumit të lartë, të mundur në një çrregullim në veshk. Ndërsa çfarë ka tjetër argjinari? Përmendëm që është fantastike për të pastruar mëlçin, sepse përmban kryesisht klasën e luteolinave, luteolin 3-glukozid, përmban klasën e kaenferolve, kaenferol glikozidin, kaenferol laktozidin, përmban disa antocianina, të tjera pelargonidinat, peonidinat, cianidinat, pelargonidinat, përmban një lëndë e cila quhet taksifolin, metil taksifolinat, këto bëjnë të mundur pastrimin e mëlçisë. Këtu kemi mëlçin e cila është e vjamosur, ndërsa në anën tjetër kemi mëlçin e shëndetshme. Dhe çaji argjinares, uthull argjinares bën të mundur pastrimin e mëlçisë. Pra redukton helmet në mëlçi, njëkohësisht redukton edhe azotemin, redukton uratet në veshka, redukton edhe pjesën e leukociteve në veshka, forcon filtrat, forcon kryesisht mezengjumin, podocitet, pjesën e kapsulës Bauman, pjesën e rrjetës endoteliale të glomerulat, domethënë të filtri veshkave. Këtu kemi efektet organike të artiçokut, e vërtetuar shkencërisht që është antiinflamatore për mëlçin, për viruset që depërtojnë nga pjesa e barierës intestinale, nga lamina propria dhe me anë të sistemit venos portal derdhe në mëlçi. Është inflamatore, hepatoprotektive, një ndër ilaçet organike të mëlçisë, sikurse është gjëmbi gomarit, sikurse është lule e radiqes, është edhe argjinari ose karçofi, ku mund të përdoret si çaj 1 deri në 2 filxhan në ditë. Ndërsa si uthull molle mund të përdoret një lugë çaj me pak ujë ose në një gotë me ujë. Mund të përdoret pas ushqimit në mëngjes ose në drekë. Është edhe koloretike, domethënë ka efekt për të nxitur kinezitetin e kolecistës. Kinezi do të thotë lëvizje, mund të shkaktoj hiperkinezi në kolecist, domethënë motorik të shpesht në kolecist dhe mund të kemi pra derdhje ose kalueshmëri të papastërtive në tëmth në pjesën e kanaleve biliare. Prandaj duhet të bëjmë kujdes. Por nëse kemi mëlçi të vjamosur, nëse kemi mëlçi me toksina të mbushur me toksina, me helme, nga medikamentet, nga antibiotikët, nga medikamentet cilat mund të përdorin për kockat, nga suplementet e marrë